أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل. Pas shpëtimit dhe selavatet shofshin mbi të dashurin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vllazër musliman, javën e kaluar gjithë xhamit e Kosovës e kanë pasur një temë. Ajo ka qenë Siria. Në këtë xhami nuk u majtë shkaku se kemi pasur një misafir dhe ai ka zgjedhur për shkat flet. Ne i kemi mbetur borxh pra xhamatit ton që të flasim diçka rreth atij vendi. Por kur themi borxh, shumë kujt, inshallah janë pak, s'po themi shumë, i shkon dërmend edhe kjo, çka kemi ne edhe ata atje. Edhe pse javën e kaluar kemi dëgjuar kësi zëra prej njerëzve që i bin sejdë Allahu xhallashanuhu, çka po mërziten hoxhallart për ata atje. Këshyre marë këtu, ta këshyrim vetin na. Që do të thotë se kemi edhe kësi njerës që binë sejtë, edhe kur t'i thu atyre se qka e kia ato në Siri, atë musliman atje, ato në Indi, ato në Bangladesh, e në Amerikë, e në Afrikë, kretë që ka nija është se valla musliman, alhamdulillah, vlazën, që ka që. Po ne me do njerës nuk që ditemi, saj nuk mërzitet për ato atje, në kemi prej tyre që nuk mërziten për njerës që jenë këtu. Dhe me thonë për disa, me të vërtet jenë larga ta atje. Pse me vlad vetin nuk fol, me agjë nuk fol, me babë nuk fol, me këshin nuk fol, e ti folim atina për Sirin, me të vërtet është larkë, për ato është larkë. Ama një njeri që i ka hyrë imani ti në zemër si duhet, edhe në planet tjetër mu pa mu kanë, e ka që thojnë la ilaha illallah, zemrat pakte nëse ai nuk mundet asgjë me bon për ta, të pakte në zemrën ta ketë me ta. Ka thonë pejgamberi alaihi salatu wassalam, lejse minna me lem jehtem li emri il muslimin. Nuk është prej nesha i cili nuk i ka gajle punë të muslimanve. Shën televizor, të umyt musliman atje, të upreja atje, të masakru aty, i do këtë shkru me këshirë film artistik. Zemra vërë nuk i banë. Nuk është prej ne, aj që nuk i ka gajle, nuk i ka gajle punë, që është e muslimanve. E pejgamberi alaihi salatu vesselam, por me forcu këtë hadith edhe më tepër, na tregon edhe këto hadith e fjalë tjera të tijat, ku thot, shembulli, apo i ti sheh muslimant, në harmoninë e tyre, në mshirën e tyre, si kurse një trup. Nëse një pjesë një trupi ankohët, e gjithë trupi ankohët. Më ndaj ka thonë pejgamberi alaihi salatu wassalam, puna e muslimanve është se kuse puna e murit, blokave, që e lidi njëra tjetërën. Ai që vjen bjerë sejde, i drejtohet Allahu Gjellëshanuhu, puna jonë me muslimant është kështu. E ata që smërzitën për vlazën dvet, e për babalar, e për nëna, e për këshi, s'kemi punë me ta. Këtë gjumat dedikohet për ata që në zemër i kanë muslimant dhe ju dhimën muslimant.
Fillojmë me këtë vend, që për neve shqiptarve ka qenë stacioni i parë për tokat arabe. Pasi që kemi kaluar Turqinë, vendi i parë që shqiptarët janë lidhë me tokat arabe ka qenë Shami, më i afërt për neve. Andaj edhe shumë refugjat cilët kanë ikur prej këtushi sot gjinden në atë vend, qoftë nga Kosova që kanë ikur, qoftë nga Shqipëria, qoftë nga Çamëria, nga do vistët shqiptare ku kanë qenë, sot i gjejmë atje. Për cilve edhe emrat mdhej kanë zjerur ai vend. Por e keqja është tek ne, se çdo gjë që vjen nga lindja është e dëmshme. Kështu është gatu tek ne. Çdo gjë që vjen nga lindja është e dëmshme për ne. Andaj neve nuk dëgjojmë sa atje dikur ka jetuar Abdulkader Arnauti. Andaj neve s'kemi dëgju sa atje ka jetuar Nasreddin Albani. Andaj neve nuk dëgjojmë sa atje ka jetuar Muhammed Muafak El Arnauti. Shkencëtar trangut botror që i kanë dhënë ati vendi atje dhe gjithë botës ma të mirën, ne nuk i dim. Por shka dim neve? Neve dim Gonxhe Bojaxhiun. Së mund të i thëjmë nonë e vasaj. Nonë i thëjmë dikuj që lindë. Ne dëgjojmë për Gonxhe Bojaxhiun. E ngrisim ato, i bëjmë busta asaj. E rrisim pse? Sa jo ka kryq. E kryqi duhet me lehtësu rrugët këtu. E kryqin duhet me avancu. E kryqi sa ma shumë argat duhet me pas. Andaj shofim çdo qytet na kanë bo kanë jo. Po të nalim i pakës ta vend gishtin kokë edhe të menojmë, edhe të lumtojmë pakës, të shofim që kjo grua shka pas ka borë për neve që na ka shumë të adojmë, ka shumë të engrisim këtë vend tonin, del zero. Se jeta osa jo kon mi mashtruhe Bangladesh e Indi e ku ta dim neve njerëzit e ka rritë qëllimit saj. Ka dhonë që ka dhonë atje, nësa ata ja din për njerën, të i bojnë shka dojnë, po të ne jo. E kam fjallën se gjithë gjithë shka vjen nga ndej, nuk është. A i vend, ka dhe njerës tonë, pra Shami. Cilët Allahu Gjellëshanu i sprovoj me njerës të ardhër në kryje, si qifti Enver Hoxhës, e Fadil Hoxhës, e plëtjirë. Sa jo shka përna mashtra neve, se nuk ledzojmë. Nuk ledzojmë. Ajo shka në mashtra neve është, këqyrni musliman shka bojnë atje me zveti. Cili musliman? Ata api atje shqit në thëjnë neve, këqyrni musliman shka bojnë këtu, pra Enver Hoxhën. A këti marrë është të dytë, dalin një lëmë. Enver Hoxha, Hafizës Esedi, një brumë i ka përgadit ata. Ka një brumë, për një brumë i ka ndalë. A e brumë është komunizmi. Kur me një njeri hinë komunizmi dhe një ideologjit mrapshta, ma zama kesh ka del për i tina. Del një gërsin, si që është ajo Hafizës Esedi atje, si që kemi pasër edhe neve këta këtu, që në popujt e vetë nuk kanë mshiru. Pushtusit, kur ta bëjnë një gjatë tilë, një krim, qëfar kanë bëjnë këta tonët, njëri nuk që ditë, sa e pushtus, gjithë shka presish, dhe që ta e bëjnë i yti, kjo nuk menohet. Edhe në fund, shka e thëjmë, që një muslimant. Cili musliman? Edhe këtu kemi neve me emna, Hasane, Hysene, Ibrahime, po këqyri ku janë?
Kush për plaçkit këtë popull? Kush për mytë këtë popull? Musliman? Për jashtë, o, musliman i thojnë. Jo, me emra sa duk kemi neve. Kemi qëllimin të pastrohemi për asaj se këshur muslimant që ka bëjnë me zveti. Jo. Asë një vend, marën mend që ta, islam, që janë në lindje, nuk kanë ardhur udhëhecit e tyre me zgjedhje. Por kanë ardhur me tanke, me grushtete. Pra që ta më sarani. Asë një prej tyre nuk i ka zgjedh populli, për i kanë zgjedh fuqit e mëdha nga jashtë, kur kanë dalë për atyre vendeve sa kanë qenë si koloni, kur kanë dalë për atyre vendeve, ja u kanë lanë këtyre. Andaj nuk është e rastit kur një angles, një oficer i lartë, një general i madhë, del për Egjiptit dhe e thot këtë fjalë. Ne e thot për dalim për Egjiptit, po do të asundojmë Egjiptin me koka angleze. Mubareki, Esadi, kibla ty në ukon, fuqit e mëdha. Edhe gojla ty në ukon, karika. Ata si tjetojnë? Ata kanë pasur emra Mubarek Esed, se për ndryshe kokat i kanë pas, t'huja. Qështë i kanë thonë t'hujt, kanë ba. E mur Hafiz Esedin, gjatë e shtatën tetën me grushtet atë vend. Lufta e fundit e Siris me Izraelin. Preja saj dite, deri sot, ku për mytë popullin e vet, asë një fishek nuk ka shku ka Izraeli. Edhe na i thojmë, musliman ati, prap mashtromi. Pa që farë muslimani? Asë një fishek nuk ka shku ka Izraeli. Edhe a dini ku shpembron Izraelin? Kje qita. Asadi e mbron që kjo Jordanit Abdullahi, e mbron Mubareki e ka mbrojt. Qita e në të e mbrojt? Se Izraelin mi shu kufit shtetet që e më përreth, mi thonë miletit bëni që ka dëni, e 24 orë sështë aty. Sepse muslimat nuk i tutën vdekjes, ja i përkund razi, në rrug të Allahit e lypin, gajnë ka vdekja, nuk ikin. Nuk e kanë gajla ata pse dikush shkel për mi trup tyne, për me mrit e jahudia atje e me shliruat vend. 40 vjet e ma tepër mashtrime, tu i thonë popullit, se ne po forcohemi këtë armatim që po e blejmë për Rusis, prej Kinës, prej Anej, prej Knej, për e blejmë dhe për pregaditemi vetëm për një armik. Aja është jahudia. Aja së konë hiq. 40 vjetë gjitha e pregaditje. A shumë është dash për një jahudi? Jo, po krejt ishë o pregadit, që është mi mshu popullit vetë. Edhe shofim tash, ka dur kja e gërsini kështu. Njeri ju pa pas në besimin e ti, gjërat mbrapshta, të pista, nuk mund tjetë jegër. Edhe pikrisht familja e këti, Hafiz Esedit, dhe ky tash djali ti që është, i takon një sekti të dalur nga shijat. Keni një për shijat, keni dëgju për Iranin. Po e tash imi të i pa, ato shka kemi dëgju ndoshta deri dje. Se deri dje kërë të rhikshim vrejt e neve tjerve, se ruajuni prej shijave, ruajeni për dërvishve të Tiranit, dikush të ishte, jo se dhe ata i kemi vlazin. Në njeri ju kur të prishet në bazë, nuk ka asgjë. Njeri ju që të ashanë e Bubekrin radiallahu anhu, të ashanë Omerin, Osmanin, që i thuti ati? Yjet e këti dini, njerëzit matë mirë këti dini, të ishanë dhe të prapë kujton se ata e në musliman? Jo. E familja ati është e dalur prej një sekti që i thojnë Nusajri ose Bektashi, cilët mjafton shehu i tyre me një ceremoni që ja o bënë se cilit prej tyre
me një ceremoni, ku i thojnë asaj ceremonie, shehu ma piti ujin. Qa do me thonë kjo? Ata po mblidhshin, pe bësh një ceremoni se cilit person, mu hybave tyne, edhe pe bëna shehu një ceremoni formale aty, pe pi një uj, edhe pi thot ati personit ti tash, je i lirë pi obligimeve dhe pi harameve. Ski namaz, ski zeqat, ska haram, kret janë qaft shehit. Shehi, në ditë kiametit, qëto që si ki kryti, se kjo evlija i madh, kjo shejtani. Evlija i madh, kjo për Allahet është pasrë atje dhe i banë kret këtyne. E mirë, tash, një njerit kër i thuti, banë qka dush. Një njerit kër i thu, banë qka dush, se nuk qkruat kur gjo, kret janë qaft teme, shka bënaj. Ja se shka bëjnë ata në Siri. Gjëja e parë, kur filluan protestat për të liru atje, gjëja e parë që bënë ata, për t'i djek njerëzit që shpirt, filluan t'i mbysin fmit. Edhe ato me snajperk. Nuk e kërkonin të mbajt, jo jo fmit. Saj nuk ka gjyna, ati jamon shehu, kret, në qafë shehut. Ky është ai sekt, i mrapsht, i cili ka histori të ndyt edhe shumë e shumë ma herët, që neve nuk imi të folë për kitë sektësat. Po vetëm kështu po kalojmë. E për Zotë, a dini kune kam? Hazreti Alin. E pas Hazreti Alis, kune kam? Çdo udhëhes i tyre që vjen, për ta është Zotë. Edhe kur ti thu Zotë dikuj, dhe thët je dërzu me këtë qenjën tënde. Shka të thët aj, ti ki me bo. Jo, jo, për ndryshe je gjinaqar. Edhe ta shka të ju thët esedi, kanë me bo. Jo, jo, ata e një në vetin gjinaqar. Se se këngu zotin. Se aj është pasarë se Hazreti Alis. Për e krynë detyrën e ti. Kjo është aj besimi mrapsht, që e ka bërë krimin këtë letë, këtë asë gjënë që kanë dodhë atje. Ju për shifë një gjithë ditë, ndashtë në për media, ndashtë në për internet, apo atë gjëra tjera, mjetët i formimit. Neve nuk pohim aty në ato se shka bojnë, tek bojnë. Vetëm i tuj po. Mbi 17.000 të vrarë, mbi 100.000 janë të burgosur. Ata zinit dekën gjithë. Për një vjetë. Izraeli për 50 vjetë, për më në mendë këta, nuk ka vrarë kaq palestinez, sa kanë vrarë këta për një vitë. Që mi bjerë kjo? Se jënë më zi se jahudit. Se me jahudit i kemi gjonat në dame. A e fe tjetër, ky fe tjetër. Për një që e ki mrena që kanë dalashit senët, që ati shka i thu. Ati ku të dalashitën, ati rruju. Mbi 17.000 të vrarë, 100.000 të burgosur. Nuk dihet zhdukur sa ka, ato nuk pohim. Po dhe ndalim një diçka tjetër. Këtë botën moderne. Që aqë shumë e kanë fjallën paq, paq, liri, barazi. Po si duke tash më këto, nuk vlenë vetëm se për kafsh. Si duke nuk vlenë vetëm se për kafsh. Sepse kur vjen puna e muslimanve, nuk ka as paq, s'ka as demokraci, s'ka as liri, s'ka as barazi, s'ka as gjë. Pyetja shtohet, pse ndërkombëtarët ta paqërojnë që janë gjithkohë në botë, që i kanë çu flotat e tyre gjithka? Këta burra të mirë, këta njerëz që e shohin vetin zgjedhur, e të ngritur, e civilizu me këtë tjertë prapambetur. Një pytje, pse bashkë Siri nuk e një mund? Shumë thjeshtë, sepse në kojshi e ka Izraelin. E duhet me nejtë Beshar el-Esedi aty, me erujt Allah Izraelin, që shperun kë Abdullah i Jordanit, e që shperun ushtria e Egjiptit. Ajë du të me metë ala, që Izraeli me metë ala. Kjo është qka ata e shofin.
Kurse ajo dyftirësi e tyre nuk është e po del sefte. Kemi rastin e Bosnës. Hiq më lart para do ditëve u përkujtu 17 vjetori i ati krimi që e bon Srebrenicë. Në zemër të Evropës, në zemër demokracisë, në zemër të pashës, lirisë, barazisë, në zemër tyre, ndodhen këto, e më pas ndodhen Somali, e më pas ndodhen Ruandë, në sy tyne, në sy tyne, e më lidhen kënej, bojnë domledhje sa mi dhona fatë, ati kriminelli që ai nështë tanë po ka sukses në planin e ti që me shkrinjet pop. Po alhamdulillah, alhamdulillah që Allahu Gjellëshanu e kemi sipër, se Allahu Gjellëshanu e kemi ndimësin më të mirë. Kër njerëzit mendojnë se gjithë shka mbyllët, vetëm një derë nuk mbyllët, aja është Allahu Gjellëshanu. Aty mëse hupi mytin, krejt hupi mytin nga gjithë kush, nga OKB-ja, NATO, konferenca islamike, palavra, jo, këtë mbylli, një derë më zgaba. Aja është Allahu Gjellëshanu. Aja është mbyllët kur, për ata që i drejtohen. Aja derë që u hapë, fillon edhe si hariqet e para, tregohen aty. Elhamdulillah, muslimant e murën vetën, sot janë forcu, dhe qysh po kanë dhimbje muslimant, po kanë dhimbje edhe ata. In të kunu të lëmune, fe in në hum, je lëmune. O të rgjune min Allahi, ma la jë rgjune. Nëse juve keni dhimbje, edhe ata kanë dhimbje, po ju shpresoni pi Allahu Gjellëshanu hu, qka ata nuk shpresojnë. Qka ata nuk shpresojnë. Dhe ndimat i sharetet, ndimës Allahu Gjellëshanu hu, vesh po duken. Hiq ma larkë, dja po pardje, këta kriminell jenë që për i djegin të mbjellur atë ati populli, me një qytet. Grunën e që ka për para, pa Allah Gjellëshanu po refuzan atë djegën. Nëzetin matë madhë, kurmin me kësa nëzetsia, po e qënë Allah Gjellëshanu një ushtri tijen, shio, dhe po e shuan. Që s'ka mund të ashun, kërku është atë flakë, po e shuan Allah Gjellëshanu. Një sjarëq, dhe veç asaj, me laqët e Allah Gjellëshanu hu, si duket veç i ka shtrirë duart e tyre në atë vend, ashtu si shka thonë pejgamberi alaihi salatu wassalam, lumë për shamin, me laqët e Allahot i ka shtrirë duart në atë vend. I ka shtrirë duart në atë vend. E kjo është shamit cilin neve duhet ta kemi gjithmonë në zemër. E pejgamberi alaihi salatu wassalam, shumë hadithet tia në ka të reguar për këtë vend, po para se darim të hadithet për e gambirit e lesenam, edhe një fjalë, një krasim që do të bojnë mes luftës shkallë që e ka bojnë këtu, edhe ata që përbojnë atje. Kushe përcjenë gjarjet e shefse, njëtë ta metodësht, njëtë ta taktikë, që e kanë djek shkallëve këtu, to ka djekur. A thua pse bashkë këtu? Sepse ata janë dzansat shkive, kush nuk e di? Ata janë dzansat shkive. Vesh pëse delë dzansi mazi se mësusi, ata kanë dalë. Ja kanë kalu shkive. Edhe jo se kanë në mongi këta. Po ata e kanë shtue në ato shë kanë ba. Sepse kur i marrë është i shofish udhesat e tyre, si këta shohisht një prej tyne, hishë mësut tëtë, me njëherë vesh të ujë zdravo. Ta këthen me njëherë zdravo. Se kretë kanë mësu atje. Kur shkon Siri, do me folë më udhesa, lirisht folë sërbisht, lirisht. Se ose në Beograd e ka kry, ose në Rusi. Ska në ta tjetër kun. Andaj më suditimi shka i bojnë ato gjëra, janë kret metode shkavit, mësimi shkavit që pi bojnë. Edhe në fund, disa ditët pejgamberit alaihi salatu wassalam që kanë bëjnë me shamin dhe vlerën e ti, pejgamberi alaihi salatu wassalam e ka dashtër edhe ne duhet ta dojmë atë vend. Thot pejgamberi alaihi salatu wassalam, do të ketë hijret pas hijreti, e njerëzit më të mirë të tokës jenë ata që më së shumti i përmbahen vend shpërnguljes e Ibrahimit alaihi salam, do më thonë Shamit, se Ibrahimi alaihi salam më shpërngull aty. Kur të prishen banor të Shamit, nuk ka hajrë në juve, kështu ka thonë pejgamberi alaihi salatu wassalam.
Do zbret Isa, i biri Merjemës, tek mjenarja e bardh në lindje të Damaskut. Një vend pra që e bën të ketë vlerën e vetë. Mandej dua ka bo pejgamberi alihi salatu wasalam për Shamin duke thonë kështu: O Zot, bekoje Shamin dhe Jemenin. Transmeton Imam Bukhari. Lusim Allahun Gjeleshanu që të nabëj për atyre që zemra tona e në të lidhën me muslimant ku do që jenë në bot. Ku do që jenë në bot. Dua tona mës të mungojnë për to. Për ta. Sepse një gjopë e vrem në vetën ton. Sikur kemi humbur i mytin shpresat në Allahun Gjeleshanu. Pak dua për i drejtojnë, pak për i drejtojnë me Allahun Gjeleshanu me dua. E kjo është arma më e fortë e muslimanit, siç ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Duaja është arma më e fortë e muslimanit. Por duat ato duat i bëjmë e neve të jemi sinqert me Allahun xhallashanuhu. Çysh mujmë neve na ka lënë tën java kur para sejdë e me një xhumo, edhe hajde të stash në xhumo, o Allah, o Allah, o Allah. Një javë ditë ku ke? Ku ke një javë ditë? Qysh po më presish prej Allahu Gjeleshanu më tarë diçka? Qa përgjegje? Pse sërim neve me njëherë një javë të hanë bukë? Ta e lama ose të gjuma? Që ta është po hanë bukë? Mas gjumas edhe ma gjuman tjetër të hanë edhe njëherë. Nëse trupi pas ka nevoj të shihet 3 herë, 4 herë në ditë, shpirti ka nevoj të shihet 5 herë në ditë. Nëse do t'jesh me Allahu Gjeleshanu është nësh, mirë, duhet 5 herë në dit ta ma shpirtin të në të fort që të balafashur është njëse me Allah në Gjeleshanu. Por, me një herë një avë se cilin të abojnë logarin të unë vetë se si do dalim para Allah në Gjeleshanu. Lusëm Allah në Gjeleshanu të nabëj për atyre të sështë dhe gjënë fjallë dhe i njëke më të më të njërë të në kullu kalmi dhe dhe stafru ima dhe furu mëshimu.